Hiqni qimet e sqetullave me limon dhe sheqer. A keni probleme me rritjen e shpejtë të qimeve në sqetulla apo keni vështirësi t'i hiqni ato? Për të zgjidhur këtë problem, më nuk është nevoja t'i nënshtroheni trajtimeve të ndryshme që kushtojnë. Ky trajtim shtëpiak ju mundëson të hiqni qimet e padëshiruara të sqetullave shumë shpejt, si dhe ua lë lëkurën të pastër. Përbërësit janë 2 lugë gjelle lëng limoni dhe 1 lugë gjelle sheqer. Përbërësit i përzieni derisa të fitoni një pastë. Pasi të keni fituar pastën, e aplikoni atë në sqetulla dhe lini ashtu për disa minuta. Më pas me një leckë të pastër e pastroni atë dhe trajtimin e përsërisni 2 herë në javë. Qimet tuaja do të hiqen çdo herë më shumë që ju do të përdorni këtë trajtim. Provojeni dhe do befasoheni me rezultatin.